Sëra ju zi më intereson raporti juaj si institucion i arsimit nalt edhe tash edhe të mesëm, realisht, me tregun Kosovë. Sa keni informacion prodhimi ju, po mendoj, diplomuarit të ju, sa gjojnë punë tregun e Kosovës, apo ndodhë që edhe shkojnë jashtë, do përthot, kanë mundësi të shkojnë edhe jashtë, edhe a është të rrezikshme si pas jush që truni që thuhet të shkojnë nga Kosova, për shkak të mos gatishmërisë së institucioneve, në këtë rast institucioneve arsimore në Kosovë, që ta thjesht ta ofrojnë tregun me institucionet shkollore. E së pari, ne unë këmë fillu me 28 studenta, vitin e parë. Edhe sa me 28 vet, ja kom nisë, sot unë vinë në vit 5.000 vet, regjistro në vitin e parë. Dhe me thonë, në gjdo vit unë e kom rritje, nëse nuk kofroj një farë cilësie, ata mujnë me ardhë, është edhe një frym tjetër me ble diploma, dhe se unë vynë edhe ajo është një farë ngjyre që mund është me bo, mi por nuk shkon gatë, sepse në momenti që del në kontakt me industrinë, ki me pas një bumerang, dhe nuk vinë. E sidomos nuk vinë për shkenca kompjuterike, që na jena fakulteti maj malë në Balkan, jo në Kosovë, po edhe në Balkan. Dhe më thonë, këtë industria e IT-së në Kosovë është falë një UBT-je që i furnizon me kuadra të shnozha, të mira, të përgatitur që sa po ta krymë bile edhe pa e krymë, aj janis me programu, aj ti krymë punë. Dhe dikun bi 50-60% do shta të gjitha ICT-së jënë ish studentër. Dhe më thonë, ne e mbojmë industrinë e ICT-së. Ne mbojmë industrinë e mekatronikës, prodhimit, organizimit. Fatë kështesht aty në vinë, dikun janë 100 studenta, pa aty ka punë për 1000 studenta, pa ata nuk jënë pa punë, ata këti kanë punë.